Me tjetrin rrini kënaqni bashkë e shoh këtë gjë po tani kur unë e shoh këtë gjë këtë raport të mirë që e keni njëra me tjetrën se realisht e keni raport të mirë pavarësisht do momenteve që unë mu më duket që ajo nuk duron do momente a din thjesht Sepse është impulsive, është po karakteri këtë raportin e mirë që unë e shoh që ju keni kur kajherë kur dal në prime dhe shoh ca gjëra që i thu ti Dhe pastaj të pyesin opinionin sa thuja në fytyrë dhe ti i ndryshon pllakën komplet prap, a din mu më fut n'dyshime moj gocë. Po ka një muaj e gjys kjo gjëja moj që ka ndodhur, kur ka ndodh mo, nga momenti që ajo është ndarë në lojë me Mirin, kur ka ndodh më një prime, ti e kupton që unë e kam pas vetëm për raportin që ka pas me Mirin ajo, e kupton? Që edhe duhet sqaroja njerëzit pse ti po do me i nda unë tani nuk mund të vij edhe të them se vllai vet mami vet njerëzit më kanë thënë ndaje po të vij unë edhe të them kështu ë për ça je fut në lojë atëherë duhet thuash që jam këtu për veten time duhet t'i ndaj si lojtar duhet duhet ta mendosh pak më thellë situatën se sa se duket kaq e thjeshtë po nuk është e thjeshtë se unë duhet të tregoja dhe që isha këtu vetë si Gretë si lojtare e fortë që di me loz domethënë të rri në shtëpi Big Brother edhe të ndihmoja Selin.